Unë do të thoja dhe media nuk e bën mirë rolin, se përkundër e bën rol negativ. Demonstron shumë gjëra për ata që janë andej. Nuk është e para, është unë kam takuar të njerëz. Janë qenë dhe kam ardhur, do të thënë edhe, është pikërisht kështu. Se ajo që thot populli. Dhe guri, do të thënë, guri është i rëndë në vend e vet. Dhe e shoh që edhe media ka një pamirësimi, do të thënë, tregoj të bëjnë, po i pak të është, duhet të më shumë. Të flasim për vendin tonë. Plagë i popullit tonë. Ikja. Ikja. Prandaj dhe jo, prandaj është ky dokumentar që po bëj një prej arsyeve për treguar që çfarë historie ka ky vend, sa kemi bërë ne. Ne kemi shpëtuar italianët kur ishin pushtues, ishin pushtuan vendin, ju ndërkohë ikët, sa si ju patën probleme në atë kohë, të tjerë u vranë. Kur ata ngelen në mëshirë të fatit, ne ju.